Një ngjarje me rëndësi historike si ajo e dasmës së Skënderbeut, heroit kombëtar, erdhi si një festë e bukur e organizuar në oborrin e kishës së Shën Mërisë në Vaun e Dejës. Ti ia kalon një ushtrie me turq. Në këtë objekt kulti mendohet se Gjergj Kastrioti lidhi kurorë me bijën e krahinës së Vlorës Donika Arianiti, një martesë e konsideruar edhe si një bashkim mes jugut dhe veriut të vendit. Rroftë Gjergji, rroftë Donika! Personalitete të ndryshme nga politika, arti dhe banorë të zonës ishin të pranishëm në këtë manifestim kulturor. Dasma e Gjergj Kastriotit me Donika Aranitin nuk është vetëm një moment historie, është simbol i identitetit tonë kombëtar, simbol i bashkimit, i qëndresës dhe i vlerave që na kanë mbajtur gjallë ndër shekuj. Ky grup artistësh dhe bashkëpunëtorësh na rikthen në kohë, duke na bërë të prekshme ato ngjarje që përndryshe do të ngeleshin vetëm në faqet e librave të historisë. Prandaj përmes teatrit, përmes kostumeve, muzikës, interpretimit, historia do të thotë që nuk lexohet më, por ajo jetohet. Të tilla organizime synojnë të promovojnë resurset që ka kjo zonë, ndërsa vetë ngjarja mbart vlera të rëndësishme për kombin. Kisha e Shën Mërisë është ndërtuar në këmbë të Malit të Dejës, ku ndodhen rrënojat e qytezës dhe fortesës mesjetare të Danjës. Për herë të parë, kisha përmendet si qendër peshkopale në vitin 361. Në këtë kishë thuhet se ka vënë kurorë Skënderbeu dhe në afërsi të saj ekziston varri i Lekë Zaharisë.